Deputeti i Partisë Demokratike Astrid Velia i ka hedhur poshtë akuzat e prokurorisë për ndërtim të palishëm dhe shkatrim prone, duke i quajtur shantazh dhe të motivuara politikisht. I ftuar në studion e lajmeve në News 24, biznesmeni dhe politikani shprehet se qytetarja nga Fieri që akuzon atë është një ish punonjëse e prokurorisë së Fierit dhe është e nxitur politikisht. Akuzat janë të sajohura nga prokuroria e Fierit, të nxitura politikisht, pas një bazë. Akuzohem nga një zonjë që kam bërë ndërtim pa leje në pronën e saj. Në Fier, me njëta pronë për 11 metra shkatror, është e blerë nga familjet Vrionasit, nga familje Moqi, trashëgimtar të vjetër, dhe një zonjë që del pas një lloj dokumenti, pa një hartë, akuzon që i pas kam shkelur pronën. Unë kam një dokument të lishëm të blerë nga pronarët, me hartë, me të gjitha, të legalizuar me certifikat pronësie dhe duket kufiri ku është zonjë që jemi 4 metra larg zonjës dhe ajo pretendon për këtë pronë pa asnjë lloj dokumenti, po duket ky person që pretendon për këtë është një person i shtyrë nga prokuroria, një punojës ish prokurorisë, një bilancier e prokurorisë. Nga prokuroria? Po, nga prokuroria e Fierit. Politikisht ndoshta. Po, pra, politika ka shtyr prokurorin, prokuroria ka gjetur personin për të bërë akuzën. Akuza e dytë është prishje të pronës publike. Sigurisht, unë nuk kam vënë dorë tek këto godina. Këto godina ishin të rënuara. Në ato momente kur u lirua policia, hynë qytetarët, morën tulla, hekura, varfranjakët atje, dhe ato ishin të rënuara dhe nuk ngeli gjë. Pambarësisht nga kjo, kushdo që e ka bërë, unë apo dikush tjetër, duhet të kenë prova që thonë që ti ke bërë, zotrik. Astrid Velia i kërkon publikisht prokurorisë t'i vërë atij përballë provat dhe faktet për akuzën. Më sill ku është dokumenti kësaj zonjës që ka pretendim për pronën. Më sill një letër që ka kjo. Ku e ka hartë? Nuk kam një letër të pronarëve të vjetër që kam blerja ku është prona. Ja ku është kufiri? Më thoj këtë zonjë ku e ka kufirin kjo. Nuk flet prokuroria. Prokurori përgjithshëm nuk e di e ka pa dosjen ose ka pa dosjen. Hetimi ndaj deputetit Astrid Velia i ka nisur në bazë të kallëzimit të një qytetareje nga Fieri, e cila pretendon se subjekti UFO SHPK ka ndërtuar në mënyrë të palishme në pronën e saj një ndërtesë 4 dhe 6 katëshe në një sipërfaqe 11.000 metra katror.